Në Ecomarket do të gjeni të gjitha produktet që duhen për tavolinën e fundvitit. Brendet më të njohura si dhe ofertat e dedikuara për çdo kategori. Uljet kanë filluar, ndaj nxitoni të bëni blerjet e fundvitit në rrjetin e dyqaneve Ecomarket, duke shpenzuar më pak. Oferta aktive në Ecomarket do të gjeni: gjel deti freskët 6.59 lek për kilogram, verduka merlot 999 lek, paketim festiv të birës Budweiser 599 lek, panetone klasike 429 lek, baklava shtëpie pasqyrë Lika 2.5 kg 1809 lek. Shumë lëshmëri produktesh dhe cilësi. Në Ecomarket gjenë brenda më të mira italiane dhe jo vetëm, si Divela, Granarolo, Cortebona e tjerë. Ofertat janë të limituara, ndaj dhe Ecomarket së bashku me ofertat ka dhe një urim special. Katalogu i ofertave do të jetë aktiv deri në datën 4 janar në gjithë rrjetin e marketeve Ecomarket. Gëzuar festat!